Gjuha turke në Mitrovicë të Veriut ka marrë status tjetër. Ajo është kategorizuar si gjuhë me përdorim zyrtar, e cila sipas ligjit për gjuhë është gjuha e folur tradicionalisht brenda kufive komunal. Për këtë vendosi Kuvendi Komunal i Mitrovicës së Veriut me kërkesë të deputetit të Kuvendit të Kosovës, Enis Kërvan. Gjuha turke tradicionalisht me vite flitet dhe përdoret në Mitrovicën Veriore jo vetëm nga ana e komunitetit turk, por dhe nga komunitetet tjera. Në veri të Kosovës, posaçërisht në Mitrovicën e Veriut, nuk jetojnë vetëm serbët prej komuniteteve jo shumic, por edhe bosnjakët, romët, ashkalinjë të tjerë. Prandaj kjo edhe njëherë vërteton që në çdo pjesë të Kosovës zbatohet ligji. Por banorët e kësaj pjese të Veriut janë të ndarë në dysh rreth kësaj risie. Ne albanës kemi turski. As shqip, as turqisht, as kush nuk do të pranoj këtë. Të vendoset gjua turke këtu në Veri? Jo, asesi. Tu, në severu. Po usta u Kosova. Si pas kushtetutës së Kosovës, gjua serbe dhe shqipe janë të barabarta. Të gjitha dokumentet shkruen në gjuhën shqipe dhe serbe. Por është paraqitur problemi që edhe pakica turke duhet ta ketë gjuhën e tyre, gjë të cilën unë e përkrah. Nëse nuk është problem për qeverinë e Kosovës, le ta zyrtarizojë edhe gjuhën turke. Turqet janë një minoritet i mirë me kulturë të mirë. Nuk kanë bërë probleme kurrë, as në ish Jugosllavi, as këtu. Duhet t'u jepen të gjitha të drejtat që kanë serbët dhe shqiptarët. E shtimi i gjuhës turke në gjuhët me përdorim zyrtar vlerësohet më shumë si simbolik. To i kontribuojnë harmonisë dhe bashkëpunimet më të mirë ndër etnik, por mendoj kjo sa i përket gjuhës turke në komunën veriore të Mitrovicës, më tepër ka efekt simbolik se sa ndonjë efekt praktik. Ky ndryshim nuk obligon përdorimin e gjuhës turke në fushat të përgjegjësisë komunale. Duke ju referuar rezultateve të regjistrimit të fundit të popullsisë në vitin 2011, në vend jetojnë rreth 18.738 turq, ndërsa afërsisht 50.000 persona mund të flasin edhe turqisht, përveç gjuhës së tyre amtare.